Në Shqipëri krimi nuk është më i lidhur me politikën, është vetë politika, nga mbështetja e kandidatëve me precedent penal deri tek pastrimi i parave të trafikut nëpërmjet tenderëve të rindërtimit. Vendi ka hyrë në një fazë ku vota është monedhe ndyrë dhe pushteti është thesari i mafjes. Në një miting elektoral në Elbasan, Sali Berisha hodhi një akuzë që u duk si gaf, por ishte një spond me mesazh të qartë. Ai foli për Suelçelën, një nga bosët e njohur të krimit në qytet, duke akuzuar se po zbaton porositë e Edi Ramës për të nxjerrë deputete e një Mile, Sara Mile. Në realitet Berisha nuk e tha emrin e plot, por ishte e qartë se po i referohej një kandidate e socialiste që doli më e votuara në të gjithë vendin. Por përse Berisha nuk e përmendi drejt për drejt? Sepse ndoshta nuk do ta përballonte dot as me provë, sepse nëse flet duhet hapë edhe dosjet e veta. Sepse lidhjet mes krimit dhe politikës nuk janë të njëanshme, janë një sistem i tërë që për vite e vite ka veshur petkun e pluralizmit shqiptar. Kjo është arsyeja pse PD nuk çon një dosje të plotë në SPAK për të hetuar përfshirjen e bandës së Suelçelës në fushatën socialiste. Jo sepse nuk ka indicie, por sepse nuk ka duar të pastra. Nga njëra anë Berisha sulmon një bandë, por nga ana tjetër mbështetet nga rivalet e tyre. Madje kandidatë të PD-s në Elbasan përflitet se mbështeten nga grupime të tjera kriminale, po aq të rrezikshme sa vetë Suelçela. Dhe ndërkohë në dosjet e aplikacionit Sky, që përmban bisedat koduara të botës së krimit, thuhet se vetë banda e Çelës ka ndihmuar Berishën për të rimar PD-n nga Lulzim Basha. Kështu Shqipëria sot nuk ka më opozitë mazhorancë, ka dy krah të një trupi të vetëm, krimit të organizuar. Ky fenomen nuk është vetëm shqiptar, mafiat në të gjithë botën kanë funksionuar kështu. Në Itali Camorra, Cosa Nostra e Ndrangheta kanë bler pushtet përmes ndihmës së politikanëve të korruptuar dhe përmes kontrollit të ekonomisë së rindërtimit. Pas tërmeteve, pas pandemive, në çdo krizë të madhe, mafia hyn në lojë me parakesh dhe blen gjithçka. E njëjta skem ka ndodhur në Shqipëri pas tërmetit të vitit 2019 dhe gjatë pandemisë. Tender pagar, biznese të krijuara brenda natës, para të pista që pastrohen nëpërmjet kompanive që marrin kontrata me shtet. Njësoj si Camorra e Rafaele Kutolos në Napoli, e cila pas një tërmeti mori kontrollin mbi ndërtimin e banesave dhe me ato para bleu kokainë në Amerikën Latine e rriti perandorin. Edhe mafiat shqiptare sot janë me ambasador në Ekuador, Peru e Brazil, vendet kontrolluara tashmë nga kartelet e drogës, ku shqiptarët kanë marrë jo thjesht pjesë, por poste drejtimin në trafikun global. Në Shqipëri këto para të trafikut futen në zgjedhje, blejnë vota me 20 euro, madje edhe ato jo të plota, sepse pjesën tjetër e mbajnë sekserët, dhe kur blerja bëhet pa ofertë të drejtë, atëherë edhe zgjedhja është e pavlefshme. Krimi nuk kërkon më vetëm të fitojë tender, kërkon të emërojë drejtor, të kontrollojë bashkitë, mbaj poste në parlament. Deputetët që mbështetet mafia, si në rastin Çyrbia, nuk janë përfaqësues populli, por ndërmjetës të bandave që garantojnë ndërhyrjen në policinë, prokurorinë, administratë. Sot drejtori i një institucioni publik është më i rëndësishëm për një klan mafioz se sa një ministër. E gjithë kjo është bërë në mënyrë aq të hapur dhe brutale sa që nuk ka më as hipokrizi. Krimi shqiptar është sofistikuar, është trajnuar, është lidhur me rrjete ndërkombëtare, ka marrë mentor nga jashtë dhe është bërë konsulent i partive politike. Dhe në krye të gjithë kësaj është një kryeministër që e portretizon veten si armik i bandave, por që në realitet i ka mbajtur afër, i ka bërë ortak dhe ndoshta edhe bashkëthemelues të sistemit që sot e quajnë rilindje. Por nuk është Edi Rama që e shpiku këtë. Janë rrënjët e këtij sistemi që duhen parë. Janë vitet 90 kur Sali Berisha krijoi bandat dhe paramilitarët për të mbajtur pushtetin. Kur u krijuan lidhjet e para mes shikut dhe rrjeteve të krimit, ku për herë të parë arma dhe kartoni votës hyn në aleancë. Tani kjo mënyrë e të bërit politiki është kthyer si bumerang edhe vetë Berishës. Por ajo që është më e rrezikshme është se politikanët e rinj të djathtë apo të majt do ta kenë shumë më të vështirë të çlirohen nga ky oktapod, sepse nuk kanë më vetëm kundërshtar politik, por një sistem të tërë që është rritur dhe forcuar në mbrojtjen e shtetit. Lufta do të jetë gjatë dhe ndoshta pa fitimtar të qartë, por është jetike që të paktën të ketë parti që e kanë luftën kundër krimit si kaos dhe jo si dekor. Është jetike që të ketë gazetarë që nuk korruptohen dhe redaksi që nuk blihen, sepse krimi nuk është më në periferi, është në qendër, në zyrë, në kuvend, në tender dhe në fletën e votimit.